Kat që mund të na çoj në dalje nga një përplasje. Së pari duhet kuptojmë që pas 28-29 viteve, Shqipëria është një moment kyç për të ndarë nga një tranzicioni të zgjatur ku shpeshherë kushtetuta apo ligjet e këtij vendi janë konceptuar qoftë si llastik apo qoftë si një letër pa vlerë, të cilat mund të tërhiqen, mund të shkelen sa herë që u nevojitet politikanëve të caktuar për të dëmtuar interesat e vendit. Dhe është momenti për të treguar që pas 2017-s, kur për hir të shumë arsyeve ndërto gjithë pranimi nga gjitha palët i rezultatit zgjedhor, i cili u pranua në shtator nga Partia Demokratike, por pas 18 muajve prej shtatorit 2017 përsëri u kthyem tek smundja e vjetër e mos pranimit të rezultatit zgjedhor. Po ndërkohë nuk kishin dalë përgjimet. T'lutem. Do dalë përgjimet për parë dhe strukturën se si kemi, është qëndërtuar kemi kohë për të kuptuar. Po. Edhe për ato. Ju thash, u shtyn zgjedhjet në 2017-ën për hir të një gjëje më të madhe që lidhej në fakt edhe me vijimin e procesit të vettingut në sistemin gjyqësor, që është krye reforma mbi të cilën bazohet tërësisht arritja e Shqipërisë sonë të përbashkët sot, që është shumë pranë fillimit të bisedimeve për antarësim. Dhe jemi në një fazë që një palë politike e cila kishte gjithë kohën e nevojshme në dispozicion prej muajsh, që pasi bëri aktin më vetvrasës të demokracisë në gjithë këto vite, atë të dorëzimit në grup të mandateve dhe të përpjekjes për të bërë infunksional. Ne përsërisim gjëra don që ju dhe sot jemi në një fazë leadershipit Partisë Socialiste. Sot jemi në një fazë, sot jemi në një fazë ndonjë që sot keni kërkuar shkarkimin e presidentit të Republikës se ka shkelur kushtetutën. Kemi njoftuar. Pse? Dhe procesi do të jetë do të marrë kohën e përcaktuar nga kushtetuta dhe nga rregulloria e kuvendit. Ajo që sot kemi institucionalizuar është pikë pari nevoja që kuvendi i Shqipërisë, i cili është institucioni më i lartë, kujtoj këtu, Shqipëria është republikë e pastër parlamentare ku kuvendi është autoriteti më i lartë prej të cilit zgjidhen të gjitha autoritetet e tjera. Qoftë ky presidenti i Republikës, qoftë Këshilli i Ministrave dhe çdo institucion tjetër. Për fat mirë kemi hequr kuvendin. Pra një kryeminist që ka donë shumicën në parlament mund të kontrollojë çdo institucion tjetër dhe KLSH-n dhe gjykatat. Jo, të lutem. Dhe presidentin. Të lutem, mos bëni gabim sepse ka ndryshuar kushtetuta. Për fat mirë ja kemi hequr kuvendin zgjedhjen e gjyqtarëve, gjykatave, prokurorëve, po janë institucionet e re drejtësisë ato të cilat tashmë janë funksionale. Por po ju them që nuk ka sot në Republikën e Shqipërisë një jurist me mend kok që të japi të drejtë presidentit aktual të Republikës, zotit Ilir Meta, për atë akt që ka bërë, sepse ai nuk mund të quhet dekret, sepse nëse do të quhet tillë do të quhet ç'dekret, sepse nuk e ka presidenti i Republikës këtë të drejtë. Ne të gjithë e dimë dhe unë do t'ju sill vëmendjen tuaj, televizioni juaj ka transmetuar. Ktu e le të themi 8 muaj, 7 muaj më parë, presidenti i Republikës thirri në presidencë partitë politike për të konsultuar datën e zgjedhjeve vendore. Kam qenë unë si përfaqësues i majorancës së Partisë Socialiste, kujtoj këtu zoti Spao nga Partia Demokratike, zoti Luan Rama nga Partia Ilir Metës, të cilët gjithë bashku kishin propozimet e tyre dhe qasjet e tyre lidhur me zgjedhjet e 30 qershorit. Për kujtes, duhet ta them dhe kam thënë në publik atëherë, un kam pas propozuar atëherë datën 9 qershor. Me një arsyetim që buronte nga kërkesë e justifikuar e shoqatave të turizmit në Shqipëri për të mos afektuar procesin zgjedhor sezonin lokmën më të mirë të sezonit turistik, sikurse është pjesa e qershor korrikut. Po të kemi parasysh. Dhe ajo që ndodhi ishte që presidenti i Republikës pas konsultimit me drejtuesit e grupeve parlamentare të kuvendit,
të Shqipërisë, vendosi të respektonte kërkesën e opozitës, pra të zotit Spau dhe të zotit Luan Rama, të cilët një zërësi i kërkuan presidentit Republikës datën e fundit të përcaktuara nga kodi zgjedhor dhe kushtetuta. Pra, 30 qershori ishte data fundit. Unë nuk isha orakull të parashikoj aso kohë ku do të shkonte, unë isha tërsisht nga një arsye tjetër. Dhe presidenti Republikës e ka të normuar afatet brenda cilës cakton datën e zgjedhjes. Është repar që presidenti i Republikës ndryshon datën e zgjedhjes. Po patjetër. Në si, do ju rendis disa betejë e certifikatave. Do ju rendis një seri argumentash të cilët e bëjnë këtë akt presidenti. Të nisun se pak më i vjetër në moshë, mbajmë që nga viti i 91 kur Ramiz Alia i shtyu. I shtyu don sepse nuk pranoi don të shkonte ndërkohë që opozita që krijuar nuk pranoi të shkonte me shoqatën e gjyqtarëve, të veteranëve, Frontin Demokratik, Bashkimet e Rinisë. Po të lutem. Tani mos ti marrim me radhë. Bani mend që shtyr. Të lutem. Në 91-shin. Ti marrim me radhë. Dhe disa herë tjera më pas. Po, po. Dakor. Po. M'lere edhe unë të shpreh. Okej, po. E para në të gjitha rastet. Në të gjitha rastet. Shtyrja është bërë pas një marrëveshje politike. Zhvlerë ligjore. Të lutem, zhvlerë ligjore ka një marrëveshje. Të lutem zotëri. Politike, sa më tepër kushtetuese. Të lutem zotëri. Cili nen, cili klauzole parashikon marrëveshje politike? Të lutem zotëri. Po ju them. Marrim rastin e shtyrjes thjesht vetëm me një javë. Po. Presidenti i Esokoe, zoti Bujar Nishani ka ndryshuar me një javë datën e zgjedhjes brenda afatit kushtetues, brenda afatit të përcaktuar nga kodi zgjedhor. Një javë. Për cilin vit po flisni? Flas për vitin 2017, po i marr nga lart poshtë. Okej. Dhe me një shkresë të përbashkët të zotit Edi Rama, kryetari i Partisë Socialiste dhe të zotit Lulzim Basha, kryetari i Partisë Demokratike, si bashkëfirmëtar të marrëveshjes së 17-18 maj, të rënë dakord të gjitha subjektet e tjera politike garuese për të ridekretuar një datë të re të zgjedhjeve me një javë diferencë. Po kështu, zhvlerë ligjore kështu kjo marrëveshje. Lutem. Nëse zhvlerë kushtetuese. Lutem. Ajo që po ju them është që marrëveshja politike ka qenë më e gjerë se kaq, sepse ka bërë ndryshimet kodit zgjedhor, që ndryshim ligjit partive politike dhe sigurisht kuvendi i Shqipërisë është mbledhur përpara zgjedhjeve në datë 25 maj dhe ka bërë gjithë rregullim. E solla këtë si shembull për të kujtuar që presidenti i Republikës edhe në rast tjetër ato të 2007, të 2007, 2006, 2007, përsëri marrëveshja është bërë në presidencë nga të gjitha partitë politike dhe presidenti i Republikës ka respektuar vullnetin e të gjithë aktorëve politik. Ajo që ka ndodhur sot, po nuk ka respektuar kushtetutën. Ajo, të lutem. Duke u bazuar në pretendimin tuaj që presidenti aktual ka shtelur kushtetutën. I dashur paparam. Po. Unë dhe ti të dy e dim që presidenti Meta e di po aq sa ne dy që akti sotëm nuk ka asnjë lidhje me kushtetutën. Nuk jam qoft, nuk të lutem, Qoft në arsyetim, qoft në çengelin në cilin është munduar Tavari në nenet e kushtetutës. Nuk e ka ky president këtë të drejtë. Presidenti ka drejt të bëj dekrete, po nuk ka drejt të çdekretoj. Po pse presidentët e mbarshëm nuk kanë çdekretuar? Të lutem. Edhe presidenti Bujar Nishani me gjithë deficiencat profesionale që mund të ketë pasur gjatë ushtrimit të mandatit, ka ridekretuar një datë tre. Janë disa gati gjithë presidentët kanë shtyr data zgjedhjeve. Të lutem. Nuk i ka qelluar ky fat presidentit Topi. Por ajo që po ju them, me që ju doni të bëni, as presidenti Mejdani nuk ka bërë një gjë të tillë. Se mos i thoni të gjithë se pastaj bëni gabime. Po si u po, paktën në kujtesë. Ju vini ndër gazetarë që bëni më pak gabime të tjerë, gabime bëllë ti, po ti bën më pak se të tjerët. Tani ajo që ka kapur gjithë xhanxa doon që na vinin nota gazetarëve. E flas këtë për shkak të vlerësimit, nuk e flas për të në krah të kundërt. Dhe ajo që po ju them është, sot jemi në një situatë që të gjithë dim që kjo është jo kushtetuese. Dhe Kuvendi i Shqipërisë si garanti më i madh institucional nga i cili burojnë gjitha institucionet e tjera, Speak Spy do ta vlerësoj këtë situatë. Dhe mjetet për cilat e vlerëson, Kuvendi i Shqipërisë do të bëjë një debat
nga gjitha grupimet politike dhe në fund patjetër, siç thot Neni Përkatës e rregullorës, do të ketë një rezolut, e cila është një dokument qartësues mbi këtë situatë. Ku për fat mirë sot jemi në normën ligjore vijuese, po të kemi parasysh që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, që është institucioni i parë i cili vendoset në lëvizje nga dekretet në momentin kur ato fillojnë procesin zgjedhor, e ka nuk e ka marrë në konsiderat këtë dekret. Sepse nuk ka një vendim gjykate. Të lutem, sepse tregon që ky komision do ta veprojë si seksioni Partisë Socialiste. Kam dëgjuar sot shumë pseudojurist dhe duhet ju qartësoj sot këtu që gjykata kushtetuese e Republikës së Shqipërisë e ka qartësuar këtë rast. Ky nuk është një rast që shkon për t'u sqaruar në gjykatë kushtetuese, sepse dekretet e presidentit të Republikës janë akte administrative personale, të cilat gjykata kushtetuese në vendimin e vitit 2017 ka qartësuar që nuk atakohen në gjykatën kushtetuese, por atakohen kur bëhet fjalë për zgjedhjen kolegj zgjedhor apo gjykata administrative nëse bëhet fjalë për çështje tjetër. Dhe sigurisht, po ashtu e dim që në këtë kontekst stadi apo faza e parë i vendimarrjes të tillë është në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, i cili konflikti pas kushtetues dhe interpretimin e kushtetues mund ta bëjë vetëm gjykata kushtetuese, zoti Ballo. Të lutem. Nëse një institucion i jep një institucionit varësis një urdhër të palishëm, kjo nuk do të thotë që institucioni i varësis duhet ta zbatojë urdhrin të palishëm. Në kodin e procedurave administrative është sanksionuar qartë. Ai duhet të drejtë ta atakojë në gjykatë nëse ka kështu. Mos bëni juristin pa dashur. Unë them drejtën, jam marrë me këtë çështje. E kemi studiuar me kujdes. Unë dhe ti bijem dakord që Ilir Meta kishte ja 4-5 javë që vinte vërdall lokaleve të Tiranës dhe thoshte çonte llafe që unë do bëj këtë dekretin për të anulluar zgjedhjet. Për mua ishte surprizë don. Kur e kam dëgjuar të shtunën, ishte totalisht surprizë. Të lutem, po mirë, atëherë kjo tregon që ju do të nuk e keni për herë të parë Babaramën nuk e ka pasur vëmendje, sepse kjo ka qenë që para 2 javësh, në mos gaboj, që për 24 maj e kishte thënë dhe publikisht këtë, që po shqyrtonte mundësinë për ta bërë një akt të tillë. Për të gjetur një zgjidhje. Jo, për të bërë këtë akt antikushtetues, jemi në një akt antikushtetues, ky nuk ka diskutim, ju lutem. Këtë, domethënë, ky nuk ka diskutim që ky është akt gjykata kushtetuese. Të lutem, e ka vendosur pra ka ndarë gjykata kushtetuese, nuk e merr fare në konsiderat. Dhe po ju them që aktet të cilat janë absolutisht të palishme janë përcaktuar në kodin e procedurave administrative në Republikën e Shqipërisë. Dhe ky e di si është kjo punë i dashur Babarama. Ky zotëria nuk e ka drejtë ta bëj këtë. Tani ky zotëria mund të hyjë vetë janë qef dhe i ditë bukur të ku diun, të vetë shpallet mbret.